Zoti Seka, sa është volumi i investimeve amerikane në Kosovë dhe cila është pengesa kryesore që ato vazhdojnë të jenë gjithsesi në një nivel të ulët? Ne nuk kemi as pak të kënaqur me nivelin e investimeve amerikane. Ato renditen diku në vendin e 7 apo 8 varësisht nga viti në vit dhe varësisht se si është shuma e investimeve të tjera. Në përgjithësi, investimet e huaja në Kosovë nuk te i kalojnë shumën prej 220 milion eurove më brenda një viti me tendencë rënje nga viti. Vetë investimet amerikane këtu në këtë kuvenditet nuk te i kalojnë shumën e 25 milion eurove më brenda një viti. Dhe natyrisht duke ditur sa shumë kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të mbështetur Kosovën edhe në fazën e para shpalljes pavarësisë edhe më vonë, atëherë besojmë që duhet ketë një veprim më gjithëpërfshirës edhe në Kosovë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të rrëhequr më shumë investime amerikane në Kosovë. Le të flasim më konkretisht, ku qëndron problemi? Pse nuk ka investime amerikane saç duhet në Kosovë? Jo vetëm në Kosovë, ndoshta të qartësoj edhe më tutje, investimet amerikane mungojnë në tërë rajonin e Ballkanit. Arsyet mund të jenë të shumta, meqense mungon tani studim më konkret që do të na çonte deri te arsyet konkrete, atëherë ne vetëm supozojmë. Disa prej tyre lidhen pashmangshëm me perceptimin negativ që ekziston edhe për rajonin e Ballkanit Perëndimor, në tërësi si vatër e krizës edhe vatër e vazhdueshme e konflikteve, edhe në anën tjetër natyrisht edhe me vetë Kosovën. Institucionet kanë bërë pak që të promovojnë ato të arritur atë cilat vendi i ka pasur. Ne me gjithatë kemi qenë një prej vendeve të vetme në kontinentin e Evropës që kemi shënuar arritje pozitive ekonomike diku prej 3-4.2% siç ka qenë rasti në vitin 2018, po ne sigur kemi dështuar se këto të arritura pozitive t'i ndajmë edhe me vendimarrësit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe me bizneset amerikane dhe me përfaqësuesit të sektorit privat. Zoti Zeka, nëse bëni një bilanc mes faktorëve të jashtëm dhe të brendshëm që ndikojnë tek ky niveli i ulët i investimeve të huaja në Kosovë, sa ka ndikuar për shembull marrëveshja e munguar me Serbinë dhe mosnjohja e Kosovës nga disa vende europiane, por edhe të rajonit, dhe nga ana tjetër faktorë të brendshëm siç janë korrupsioni apo le të themi ky është tregu i vogël i Kosovës. Problemet e hapura politike që Kosova i ka, qoftë me Serbinë ose problemet e tjera në funksionalizimin ose në funksionalizimin e shtetit në aspektin ndërkombëtar, përfshir këtu edhe antarësimin në organizatat në Kombet të Bashkuara apo në agjencitë e tjera të Kombeve të Bashkuara mbetet goxha shumë problematike. Pastaj në anën tjetër është perceptimi për korrupsionin, i cili sipas raporteve të organizatave ndërkombëtare e rangon Kosovën goxha keq. Në anën tjetër ne kryem studime vjetore në udhën amerikane dhe ajo që farshojmë është që kani bëshlu kani hende gëgjat madhë në dërmjet perceptimit për korupcion edhe pranis reale ose përbaljes reale me korupcionin. Nëse mbi 25% e të anketuarve raportojnë se besojnë që ka korupcion në Kosovë, më pak se 15% e tyre realisht janë përbalër me ndë një formë të korupcionit. Pra ju do mësë dëshmërisht me mitomarje dhe mitodhënje, po edhe me forma tjera, si që është nepotizmi, përshpejtimi i procedurave burokratike e tjerë. Ne besojmë fuqishëm që nëse njerëzit arrinë që të vinë në Kosovë dhe të shohin vetë realitetin, atëherë ata pashmangshëm do të ndryshojnë atë perceptim negativ cilin e kanë për vendin tonë. A ka realisht Kosova aftësi për rritje domethënëse të eksporteve të saj? Dhe në gjitha takimet me këta kongresmena dhe senatorës që kemi pasur, një pyetje pashmangshëm është ngritur, ajo se sa e shfrytëzojmë ne këtë sistemin e përgjithësuar të preferencave, pra këtë status preferencial tregtar që e kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ne po e themi që kjo nuk është e mjaftueshme, është diku pak mbi 2 milion dollar amerikan në vit, po që megjithatë reflekton edhe bazën tonë industriale edhe prodhuese, dhe derisa politikat fiskale dhe reformat e fundit fiskale që janë ndërmarrë në Kosovë viteve të fundit do të mundësojnë fuqizimin edhe të sektorit tonë të prodhimit, atëherë natyrisht që ne do të jemi në gjendje që edhe të rrisim eksportet e drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe drejt shteteve të tjera të Bashkimit Evropian. Po megjithatë, edhe ne, edhe nëse mund të bëjë edhe një krahasim tjetër, edhe prodhuesit në Shqipëri kemi kapacitete goxha të kufizuara, edhe kjo është ajo ku duhet
përqendrohen aktivitetet e qeverive në të dyja shtetet përkohëse. Zoti Seka, çfarë volumi zën investimet shqiptare dhe amerikane? Besoj që pjesa dërmuese atyre investimeve amerikane, të cilat i përmenda më herët, dedikohen pikërisht investimeve të biznesmenëve shqiptaro-amerikan. Po besoj që e njëjta duhet vlejë edhe për investimet. Ka pak mirë filli vetëm amerikane? Ka viteve të fundit, vitin 2018 dhe 2019, një numër të vogël të kompanive, të cilat po hapen në fushën e shërbimeve të teknologjisë, informacionit, kujdesit konsumatorëve, pra atyre shërbimeve outsourcing, cilat i përmenda edhe më herët, po vlera ose si them volumi i investimeve të cilave nuk është shumë i madh, për shkak se nuk kërkohet investim i madh në ato biznese. Ato storet suksesit cilat ne i kemi të rasti investimeve amerikane, pashmangshëm bëjmë pjesë biznesmenët shqiptaro-amerikanë. Në raportin vjetor të Bankës Botërore Doing Business, duke që Kosova ka pësuar një rënje me të paktën 13 vende, çfarë ka ndodhur? Një lajm gojë i keq për ne është, si them, reflekton në mungesën e reformave përgjatë dy viteve të fundit. Këtë vit ranguam për 13 vende më poshtë, vitin e kaluar për 4. Nëse e krahasojmë me periudhën prej para dy viteve, kur ishim top reformatori i 10 ose në mesin e top 10 shteteve më reformatore anën banë botës, në mesin e 4 shteteve më reformatore në kontinentin e Evropës, kjo është një lajm jashtëzakonisht i keq. Këtu nuk do të thotë që mjedisit bërit biznes është përkeqësuar domosdoshmërisht, pa e çfarë ndodh, është këtu nisin në 90 sa shtete matën në aspektin e reformave që ata kanë ndërmarrë mbranda një viti të caktuar. Dhe vetë fakti që ne kemi stagnuar ose kemi ndaluar procesin e reformave në shqetësim cilin UDA Amerikane ka shprehur në vazhdimësi qeverisë, po ashtu kemi parë dhe duhet jemi realë, është nuk ka pasur një korelacion ndërmjet rangimit më të mirë të Kosovës në raportin e Bankës Botërore dhe tërheqjes e investimeve tuaja direkte. Kosova duhet të ofroj edhe lehtësira të tjera për investitorët, duhet përmirësoj sundimin e rendit edhe të ligjit, dhe natyrisht duhet përmirësoj imazhin e saj para investitorëve, qoftë ata amerikan ose të tjerë të huaj. Zoti Zeka, s'më vete gjë tjetër, besoj të falenderoj për këtë intervistë për Zërin e Amerikës. A unë ju falenderoj shumë për mundësinë.